Pas së Denis Gurishtës, një tjetër futbollist i Vllaznisë duke qenë infektuar nga COVID-19, bëhet fjalë për mbrojtësin Eni Imami, i cili ka ndier disa shqetësime dhe ka patur temperaturë, duke shtuar frikën e prekjes nga virusi. Për postë tyre ka patur shqetësime dhe për zëvën stranjen Elvis Flori, i cili gjithashtu ka bërë tamponin dhe pret përgjigjen e tij. Në këtë mënyrë, situata tek Vllaznia për momentin është shqetësuese dhe stafi teknik duke se ka ndërprerë shërbimin. Një përhapje e tillë e virusit tek pjesëtarët e ekipit Shkodran vjen në fakt në një moment të përshtatshëm pasi kampionati është ndërprer. Megjithatë, e rëndësishme është që ata duhet të kalojnë në mënyrën e duhur dhe pa probleme shëndetësore. Gorishtë duket se po ja hedh në fakt, sepse pas shqetësimeve të ditëve të para, tashmë gjendja e tij është përmirësuar ndjeshëm dhe njëjta gjë pritet të ndodhë edhe me futbollistët e tjerë, ndërkohë drejtuesi i klubit kanë filluar të marrin masë dhura dhe shumë shpejt mund të bëjnë testimet për gjithë lojtarët dhe stafin teknik. Në këtë mënyrë, pas disa rasteve të ekipit Bylisë dhe Partizanit, duket se Vllaznia është ekipi i tretë në kampionatin shqiptar që ka dhe prekur nga COVID-19.